Të dhënat personale të qytetarëve të Vlorës shpeshherë janë nxjerrë publikisht, fill edhe pas sulmit kibernetik në Irani, por edhe në shumë raste nga vetë institucionet kanë dalë të dhënat personale të qytetarëve në shërbim të strukturave qeverisë, por dhe kompanive private. Ky fakt i bën qytetarët e Vlorës që të ndihen skeptik kur japin të dhënat e tyre personale në institucione, por madje edhe kur kalojnë kufirin në sistemin Teams. Ata thonë në intervistat për televizionin 6 Plus in Vlora se ndihen të friksuar sa herë që dorëzojnë dhe dokumentacionet personale në institucione pasi nuk din se ku shkojnë këto të dhëna dhe sa të sigurta janë dhe në çfarë situate mund të përdoren ato më pas. Qytetarët kritikojnë dhe kompanitë private që sipas tyre, duke marrë të dhëna personale të qytetarëve nga shteti, i përdorin ato për marketing, por edhe në shumë raste të tjera abuzive. Probleme kam që tash me Albanin, që dalë thotë do t'japi një kod pastaj të futesh ti, tre herë provosh, futesh do të fare. Ti do shkosh tani do aplikosh për ta, po, le të them për të kod. Po, pra po. Do dorëzosh një sër dokumente. Dhe do preshesh sa të vi kodi andej, kodi do kohë që të vi, apo dhe të vi shpejt, do të arregjistrosh në një vend. Unë s'ka masën një në gjepën e vetëm e se ta shkruaj. Probleme me gjithë. Po këto të dhëna tuat, po në shpërndajnë, ke frikë se më shumë? Ta me rëmëndje, ta me rëmëndje, si më shpërndajnë. Ke frikë? Kur, si s'kam. Si s'kam frikë. Po qëfar duhet? Ata se di qëfar duhet duhet, në di që kam frikë. Ata se bëjmë. Unë kur s'kam besim për këto, këta anaj dutër. Unë s'kam besim për asin gjë. Për asin gjë. Ore shpëndajat dhe këta do vranë me bukë në gojë, të fuqë bukën e të fuqë plumin përse. Po qa me ndonë, si më dozirë? Po këti unë e zinë në ti, qa me ndonë? Aje thotë, do të penalizojmë, do të majmë që unë 150.000 lekë marë pension. Aje thotë, do të penalizojmë që ke kontratëm. S'kam pagur asë një ditë kontratë. Ke kontratë, do të penalizojmë, thotë, 100.000 lekë. 100.000 lekë ti mojë, po unë jam pensionisë, do vdesë unë për bukë. Po provoje, penalizojmë, bëje qa duhet, qa themo. Do vidë dhe, po qa, janë bërë për të vrarë vetëm. Ke besim se këto të dhëna janë sekrete e ruajnë? Asë njerë jo. Leqisë nuk i ruajnë, po dhe nuk në shërbejnë. Po një certifikat gjatë gjëtë nuk le më internet e Vlorë, edhe beziu gjëndë. Duke prerë datë kuponin e Albania që është ajo. Nuk kam baruar ka skadorë, nuk kam besim për asë njerë. Po ku mund shkojnë të dhëna dhe tua? Një përndi e disin. Një frikë? Si frikë, nga kush? Nga këto përdorimi të dhënave? Po, kam. Të dhën... Kam të kemi këtë gjëgjë. Edhe mos më shumë se, ka që dim të. Nuk besoj, nuk jam i bindur. Nuk e 100% si. Pse edhe mund t'i japë? Shëndet kesh. Edhe mund t'i lanqojnë ti? Nuk jam i sigur se. Akoma nuk jam bërë instituciones të garantojnë opinionin, të garantojnë njerëzit, të garantojnë. Shikojmë që shumë të dhëna atë qytetarë dhe kanë dalë në treg, janë shitur, janë shpalosur. Ata, iranianët që futën në atë sistemin e së... Në fakt edhe ndodhi të tjera. Ata futën edhe në sekretet e shtetit, jo më në të poplë të netë fjeshtë. Dë bënë kjo të ndjesh i fërksuar? Po. Si jemi sigur të thashë. S'kemi garanci. Qëfar duhet si me ndonë? Shteti ka ndonë ato gjera duhet. Instruksionet dhe shteti duhet të bëjmë për... Duhet të rritur më shumë siguria. Pa tjetër. Në shumë raste, jo vetëm të dhëna personale të qytetarve, por edhe të dhëna për automjetet, prona që ata disponojnë, si dhe numrat e telefonit, madje dhe vendet e punësimit, janë publikuar pas sulmit kibernetik në Irani për të gjithë publikun, çka ka shpalosur se sa e brishë siguria kibernetike në Shqipëri dhe sa skeptik ndihen vetë qytetarët për të dhënat e tyre personale.